Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës. Ja ku po ritakojemi sërish me mua, Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të komentuar dhe për të analizuar se çfarë do të ndodhë sonte në Prime. Sonte është një nga primet më të nxehta që ne kemi patur deri më tani. Sonte do të shpallet finalistja e parë. Nga të gjitha sondazhet që janë të hapura, do me thënë më shumë, më me ashpërsi realisht në vota shkon Selin. Selin prite që sonte të jetë finalistja e parë e këtij spektakli. Përpos emocioneve të finales, ato të cilët janë pjesë e këtij televotimi, Brikena dhe Selin, që vetëm ato e dinë se çfarë emocionesh do të përjetojnë sonte, brenda kësaj shtëpie dinamikat, akuzat, dëshirat për t'u afruar dhe për të luajtur nuk janë ndaluar. Dua të ndaloj tek Rogerti, i cili me misionin e tij, do me thënë me lojën e tij, me strategjinë e tij, nuk ndalon së ftuari Selinën, nuk ndalon së ftuari Mateon për t'ju bashkuar kauzës së tij në Big Brother, do me thënë për t'ju bashkuar lojës së tij. Rogerti dëshiron që t'i vë ato në qendër të vëmendjes. Kemi patur diskutime të ndryshme. Njëherë fillimisht, do me thënë mbrëmja, Prime-i do të hapet me një përmbledhje nga ana e Ledionit të ngjarjeve që ka ndodhur brenda në shtëpi, që nga surpriza e nënës së Selinës deri më tani, do me thënë shtëpia ka qenë e zjarrt, dinamikat kanë qenë të pafundme, dhe më pas do të ketë lidhjen direkte me shtëpinë e Big Brotherit. Do të kemi sonte një diskutim mes Arber Hajdarit edhe Mirit, ku Miri, do me thënë, ka qenë shumë i thyer nga ajo se çfarë Arber Hajdari ka thënë në Prime-in e kaluar. Miri është i thyer edhe për Ledionin dhe sonte do të diskutohet mbi faktin që Miri dhe Rogerti dyshojnë jashtëzakonisht shumë që ky çmim i Big Brotherit është shitur natën kur nëna e Selinës erdhi në shtëpi. Do me thënë, këtë çmim e ka bler nëna e Selinës dhe jo më kot Selina e vazhdoi lojën brenda shtëpisë. Sonte i kemi këto diskutime në fillim të Prime-it. Me patjetër që do të ketë edhe surpriza, do me thënë të dy banorët priten të surprizohen, të cilat janë finale, por më së shumti pritet të surprizohet Brikena, dhe përflitet që sonte do të ketë një dalje të paparalajmëruar nga shtëpia e Big Brotherit. Ndoshta mund të jetë një dalje zinxhir, nuk i dihet, po sonte edhe një banor, do me thënë, do të lërë shtëpinë. I bie që numri sa më pak edhe rallohet, do të mbesin në 7 banor. Në Prime-in e sontëm, unë me thënë drejtën i pres pak banorët më të nxehtë, sidomos Mirin dhe Rogertin, kundërdrejt opinionistëve, kundërdrejt Ledionit, që ato ndjehen në fakt të përdorur nga Prime-i i kaluar, ndjehen të shfrytëzuar nga Prime-i i kaluar, dhe sonte i shoh pak më dinamik, i shoh pak më në fuqi, do me thënë, për ta kap këtë Prime. Do me thënë, do të jetë një natë e mbushur me plot emocione, do të jetë një natë e mbushur me shumë surpriza. Tani çfarë mekanizmi do të përdoret për të përzgjedhur dy konkurrentët që do të shkojnë në finale, dy të tjerët? Mendoj që do të jetë një thirrje në dhomën e rrëfimit, ku të gjithë banorët, do me thënë, do t'japin një emër, dy më të votuarit mendoj që do të shkojnë në finale, ose finalistja, e cila është e para, Selina, do duhet të zgjedhen dy emra për t'i vënë kokë më kokë se kush do të shkon në finale. Mendoj që do të jetë një strategji e menduar nga ana e produksionit për ta mbajtur javën më aktive. Do me thënë, sonte kemi natën zjarr fare. Sonte ka edhe video të cilat do transmetohen për herë të parë për banorët, që kanë folur në për dhomën e rrëfimit për njëri tjetrin, për dinamikat, për situatat që kanë ndodhur. Do me thënë, është një natë e mbushur me shumë emocione. Jemi drejt fundit, është mëse normale që banorët të fillojnë të hamencojnë, është mëse normale që të kenë hatërmbetje, produksioni këtë e favorizoj më shumë, produksioni këtë e favorizoj më pak, mua nuk më favorizoj fare, e gjëra të këtilla. Do me thënë, jemi drejt fundit më, dhe këto janë mëse të vërteta, por unë them që
Në finale do të shkojnë 3 meshkuj dhe një vajzë. Domethënë e kam këtë bindjen unë që Brikena nuk do të jetë pjesë e finales, edhe pse Rogerti e ka diskutuar shumë. Tani pritet që në qoftë se Rogerti nuk përzgjedhet si konkurrent për të shkuar në finale, pritet që Rogerti të lërë shtëpinë sepse Rogerti dyshon në fakt që kjo është krejtësisht një lojë manipuluar dhe sipas matematikës dhe logjikës së Rogertit, Rogerti thotë që në finale do të shkon Selina, do të shkon Mateo, do të shkon Brikena edhe Miri. Domethënë kjo është logjika që Rogerti ka për banorët të cilët do të shkojnë në finalen e madhe. Domethënë është një tension shumë i madh sonte, nuk e di se sa do t'ju jepet e drejta banorëve që të flasin sepse ndryshojnë rrjedhën e programit, por sonte është premtuar një spektakël i papar. Ku do të shpallet finalistja e parë? Me patjetër që finalistja e parë do të shpallet në studio, do të përjetohen emocionet në studio të finalistes të parë, ku më pas do me thënë finalistët e tjerë do të vazhdojnë rrjedhën për të shpallur në shtëpi. Ndoshta mund të shpallet edhe në arenë, sepse arenën ka 4-5 ditë që banorët nuk e përdorin, nga që po punohet jashtëzakonisht shumë, domethënë, për të shpallur finalistët, fituesit, gjithçka tjetër, domethënë që ka të bën me këtë spektakël. Domethënë po bëhet një prime gjigant sonte, por nuk do t'i lëmë anash edhe diskutimet edhe dinamikat, hatërmbetjet të cilat kanë mbetur mes banorëve. Do të ketë edhe një moment të pozicionuar tek Brikena dhe Mateo, nga mesazhi që daja i Brikenës solli në shtëpinë e Big Brotherit, një mesazh në fakt që krijoi diskutime të pafundme. Do të flasim edhe për të pikën, do të flasim edhe për trekëndçin që tashmë është krijuar Miri Rogert Selin, një trekëndësh që çdo ditë po bëhet edhe më i fortë, duke ofenduar njëri tjetrin, duke denigruar njëri tjetrin, duke poshtërsuar njëri tjetrin, domethënë një lojë që është kthyer në inat dhe në mbledhje, dhe më pas domethënë do të vinë surprizat e bukura. Sonte banorët kanë edhe shumë dhurata nga sponsor të ndryshëm, të cilët kanë përzgjedhur Big Brother VIP Albania për të reklamuar firmat e tyre. Domethënë do të jetë një natë e mbushur me shumë emocione, do të jetë një natë e mbushur me shumë pasion, por fokusuar gjithmonë tek dy finalistet e para, domethënë apo thënë një finaliste e parë, cila është. Të gjithë mbërthyer në orën 21 pranë ekrani për të zbuluar finalisten e parë, edhe pse ne themi që është Selina. Unë në videon e radhës do të sjell sondazhin e hapur që ne kemi bërë për të kuptuar se cila nga dy vajzat është votuar më së shumti për të shkuar në finalen e madhe, për të prekur skenën gjigande të finales. Ju vazhdojnë na ndiqni me subscribe pikërisht këtu në kanalin Monitor TV.